Situata krijuar nga pandemia COVID-19 ka dhënë në vështirësi financiare biznesin e vogël në Lezhë. Pavarësisht rikthimit të normalitetit dhe rihapjes së aktivitetit për më shumë se 2 muajsh, numri klienteve kryesisht në lokale vjen të jetë i ulët. Përballë kësaj krize, përfaqësuesit e biznesit të vogël thonë se paga luftës është e pamjaftueshme dhe kërkojnë lehtësira fiskale nga pushteti vendor dhe qendror. Biznesi i vogël realisht ndodhet në vështirësi për arsye të COVID-19 që ka futur në vështirësi gjithë botën, jo vetëm biznesin e vogël në Shqipëri. Realisht qeveria shqiptare dha një ndihmës me pagat e luftës, por kjo nuk është mjaftueshme dhe ne si biznesi i vogël në Lezhë i propozojmë qeverisë shqiptare, Ministrisë Financave, që të marrë disa masa fiskale lehtësuese për biznesin. Konkretisht, të parashikojë dhe të miratojë një ligj veçantë në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë për krijuar një amnesti për një periudhë kohore 3 muajore. Gjithashtu, Këshillat Bashkiak të Republikës së Shqipërisë mendojnë që të marrin vendim për uljen e taksave dhe tarifave vendore. Po ashtu edhe drejtorit e ujësjellës kanalizimeve të marrin masa për patur një amnesti për një periudhë 3 muajore. Nëse është e mundur, Ministria e Energjetikës, konkretisht operatori i sistemit shpërndarës elektriku, të shikojë mundësinë për uljen e çmimit të kilovatëve. Në këtë mënyrë, mendoj se biznesi i vogël merr frymë dhe me kalimin e kohës, duke shpresuar që edhe situata të përmirësohet, biznesi arrin të rrisë zgjirin e tij dhe të mbyllë edhe detyrimet e tij, të paguajë taksat, tatimet dhe pjesë tjetër të mbetura. Biznesi i vogël kërkon që propozimet e tyre të merren parasysh nga qeveria dhe bashkia, pasi në këto kushte po rrezikojnë falimentin. Në Lezhë janë një numër i konsiderueshëm familjesh që kanë të lidhur jetesën e tyre me këtë sektor.